Shikues të nderuar të Alpo Televizion, ju përshëndes, eftoj të ndiqni edicion informativ të lajmeve. Alpo Televizion ka udhëtuar në fshatrat e Lungjoris, ku sipas një vëzhgimi të bërë, tokat kanë mbetur djerë. Banorët e justifikojnë largimin e të rinjve dhe mungesën e mbështetjes nga ana e qeverisë shqiptare. Alpo Televizion ka udhëtuar në fshatrat e Lungjoris në bashkinë Gjirokastër, ku sipas një vëzhgimi tokat kanë mbetur djerë, siç shihet nga pamjet në këto toka ku më parë mbylleshin një sër kulturash, sot gjenve të mbara po jonç, të paktën janë dhe vreshtat pasi sipas banorëve të zonës nuk ka treg. Ata shprehen se braktisja e fshatrave nga të rinjtë ka shkaktuar këtë fenomen. Nu dizi să avem pavoie. Ca ne cu dizi scane. Scane. E alergul. Păi e alergul. Mă vierte să coc bactii. Azi, vedem noi domada ne prespira. Azi. Azi. Curte să-i groa ne prespira. Le apreciam că tot ce guvern pun ne pitet. Scalte-i de afară. Nu ca. Po s'ka t'i t'fa. Pa. Gjirokasa ka me bole, ku do? Pa. Zona e on, e zonë lektorie. Për rëndë, si tu më rëndë, jo pa. Po, interesi shumë i pakt. Nuk janë, do më thënë, specialist që të mbajnë, jo, edhe kushtet në ujtë kanë. Nuk i kanë kushtet. Se, se. Më në ujtë. Kusht ka ujtë, nu ca azi de gjallë. Pa? Përsa dhe unë si moshatar. Kjo është dopsia e shtetit. Jo sot, po ka 30 vjetë e se braktisër. Unë jam 86 vjetë. Pa? Kër kam hardë këtu, kër ka qenë do më para 90 vjetës, lullëzonte, shakini, bostare, loj-loj, perimet, zdo loj perime. Sot, si që shikon, fjera, briza, bar, si që filmoni. Për ndaj që, ju të rin, kam një mendim, pa unë nuk vendos, e kini fatin ndorë, regulojeni. Është një sistem, do më thënë që kërkojt i ri, apo kërkojt një opinion, apo si ka qeveria, unë e thashe që në para që, ju të rin, mere një stafetën dorë të popullit. Eshte nevojshme të bëhet një reform. Reform ashtu si ka hiri, jo reform për shkuar radhen. Unë vajmen të reformën e 24-ës, 26-ës, që u bë reforma në bujësi, po ama, se cili punëtor që punon dhe tokën, mori tokën. Sot, në kanë lënë disa bilirë, ka përvecuar pronën edhe lënë shullëndinë. Ate, malet e qia shketoare, lumente, rezervuarte, e shumë, e shumë, e shumë të tjera, flasë për zonën, pa më tutje, edhe di, po s'kam se flasë. E qartë. Flasë për Gjirokastër. Si do më thënë, me iniciativin që ka marë, qeveria, ta shpjegoj në fund. Unë jam pensionist, faktikisht. Njeri për atyre dhe korë, që më bëjë? Atë në ato meren e, në ato siguroni të ardhura. Që të ardhë dhe zezare, ne jemi përfajet zezë. Si duket? Po? Trompoz në koge, ka 3 muaj dhe qonë në Tirane. Si duket dhe gjëndja e bujësis në vëndin tonë, në Gjirokastër, në fshatin tuaj? Si duket? Në temat e që eshte drejtë, eshte dobet. Se? Duhet punojt, a i që ka tokën duhet a punojt. Po këtu se punojnë. Nuk e punojnë? O, hiq, se zë me dorë hare, vetë mjonë, njërë një asë gjithi. Asë në lëj ndihme se nuk keni patur? Ja. Qa ndihme nuk keni patur? Duhet këtë ratë parë regull. Regull e shkretori. Pa? Pse se po e letë të lirë, këtë popull nuk bëhet mirë. Ministra e Financave një deklaratë për mediat ka thënë se rritja e çmimeve po ndikon ekonominë dhe se si ministri do të marrin masa për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve.
Ministri i Financave dhe Ekonomisë Delina Ibrahimaj ka folur në një konferencë për media lidhur me rritjen e çmimeve ku i referuar dhe paketës mbështetëse për qytetarët. Ajo ka pohuar se është duke u rishikuar buxheti për të parë ato shtresa që do të mbështeten. Ne jemi në procesin e rishikimit të buxhetit dhe analizës së të dhënave treguesve për sa i përket konsumit dhe të ardhurave të familjeve. Në përfundim do të dalim me paketë për ato kategori biznesesh dhe individësh që kanë më shumë nevojë për mbështetje, ka thënë Ibrahimaj. Teksa qytetarët ngrënë shqetësim rritjen e çmimeve të papërputhshme përballueshme në raport me pagat, ministra tha se pavarësisht çmimeve të larta, ekonomia e vendit ka pasur një rritje të ndjeshme në disa sektorë. Lidhur me taksat e karburanteve, Ibrahimaj tha se në kriza ndryshimi i taksës për karburantin do të ishte i gabuar. Kryeministri Edi Rama ka hedhur idenë e legalizimit dhe përdorimit të kanabisit edhe për përdorim personal, por për këtë ai ka kërkuar mendimin e qytetarëve. Kryeministri Edi Rama ka hedhur idenë për të legalizuar kanabisin edhe për përdorim personal. Deklarata Ramos u bë gjatë konferencës për shtyp. Kryeministri tha se sigurisht shqiptarët do pyeten në Këshillimin Kombëtar për legalizimin e kanabisit për përdorim mjekësor, ashtu do të pyeten nëse të duan apo jo të legalizohet kanabisi për përdorim personal. Teksa ju referua qëndrimit të tij lidhur me këtë çështje, kryeministri tha se në këtë pikë është i dyzuar nëse duhet ose jo. Ju kujtoj që për legalizimin e kanabisit mjekësor kemi konsultuar me shqiptarët dhe në Këshillimin Kombëtar ka marrë pjesë gati 500.000 shqiptarë që kanë thënë po dhe do të bëhet. Në Këshillimin e ardhshëm do i pyesim edhe nëse doni të legalizohet dhe përdorimi rekreativ i kanabisit apo jo. Do i pyesim prapë për përdorim personal, ka thënë kryeministri Edi Rama. Ministria jashtme Gjermane ka thënë se Bashkimi Evropian duhet të hapte negociatat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut pasi kjo shtyrje nuk i shërben Ballkanit perëndimor. Ministri i Jashtëm i Gjermanisë Annalena Baerbock konsideron që diskutimi për afrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian duhet të përshpejtohet. Nuk duhet humbur më kohë në përpjekjet për integrim dhe harmonizim, ka thënë Baerbock të premten pas bisedimeve në Berlin me homologën e saj slovene Tanja Fajkon. Në Ballkan nuk duhet të krijohet asgjë ku Rusia apo aktorë të tjerë mund të vendosen. Përveç Rusisë, ndikim më të madh në Ballkanin Perëndimor po kërkon edhe Kina. Sipas ministres gjermane, Bashkimi Evropian duhet të kishte mbajtur premtimin për hapjen e negociatave të antarësimit, veçanërisht me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Negociatat me Malin e Zi dhe Serbinë për antarësimin në BE janë duke vazhduar. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Autoriteti monitorues i medjave në Turqi ka bllokuar aksesin dhe shërbimeve turke të Zërit Amerikës dhe Gjermanës dhe UÇV-le, duke nxitur kritika mbi censurë të lirisë së medias. Bordi Suprem i Radios dhe Televizionit vuri në zbatim një vendim të muajit shkurt ku i kërkohet medjave ndërkombëtare që transmetojnë përmbajtje televizive online për të aplikuar për licencë transmetimi. Tejnë në mbrëmje, një gjykatë në Ankara vendosi që të kufizojë qasjen ndaj faqeve të internetit të medjave shtetërore, dhe UÇV-le dhe Zëri Amerikës. Në një deklaratë të publikuar, dhe UÇV-le shprehet se nuk zbatoi kërkesat e licencimit, sepse kjo do të lejonte qeverinë turke të censuronte përmbajtjen editoriale. Çekia nga një koriku mori kryesimin e rast të Këshillit të Bashkimit Evropian që zgjat deri në fund të këtij viti. Në 6 muaj paraprak në këtë pozitë ishte Franca. Sipas diplomatëve në Bruksel, Çekia do të mbajë si prioritet një varg çështjesh që kanë përshkruar dhe kryesimin francez dhe që kanë të bëjnë me luftën në Ukrainë dhe sigurinë e furnizimit me energji. Një diplomat i lartë evropian tha se Çekia do të ketë prioritet të rëndësishëm edhe Ballkanin Perëndimor. Ky burim tha se në kohën e agresionit të Rusisë në Ukrainë, procesi zgjerimit Bashkimit Evropian është më i rëndësishëm se kur dhe se kjo vlen edhe për raportet e BE-s me vendet e Ballkanit Perëndimor. Sipas tij, Çekia shpreson që gjatë presidencës së saj të ketë përparim konkret rreth Ballkanit Perëndimor. Ndotja e ajrit në 6 vendet e Ballkanit Perëndimor është në nivel të lartë. Problem shqetësues është rritja e vdekjeve të parakoshme nga ndotja e ajrit. Një raport të Qendrës së Përbashkët Kërkimore lidhur me statusin e ajrit të mjedisit dhe klimës në Ballkanin Perëndimor arrin në përfundimin që ndotja e ajrit në rajon është në nivel të lartë dhe cilësia e ajrit mbetet një problem shqetësues. Gjithë dhe raportit e shërbejnë arritjes së qëllimit për ndotje zero në bazë të marrëveshjes së gjelbërt. 6 liderët e Ballkanit Perëndimor miratuan në samitin e Sofjes në nëntor 2020.
lindjen e Gjelbërt, si dhe një udhër rrëfyes që synon të përafroj rajonin me marrëveshjen e Gjelbërt Europiane për të bërë Evropën një kontinent neutral dhe gazit karbonik deri në vitin 2050. Raporti në fjalë konsideron shumë të rëndësishëm reduktimin e ndotjes së ajrit në rajonin e Ballkanit Perëndimor, pasi redukton ndotjen në shtetet fqinje anëtare të BE-s. Kemi mbërritur në fund të këtij edicion informativ lajmësh, unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj, bashkë me miqtë, mirupafshim.